Përshëndetjen të zënë sotashë, unë jam Leo Trin Kika, më i si lëndës o kimisë. Pra së do të flasin për një njësi shumë të rëndëseshme. Bra, bas figurës, përsheni që duhet të i themi jo një dukurije negativë që është duke ndodhur në shëshrin tonë. Pra, së do të flasin për duhanin dhe shëndetin. Pra, ju në zënë së dashur, duhet të theni jo duhanit, në njërë që të rritni normalisht dhe shëndeti juaj të jetë mirë. Pra, gjithashtu, duhani, si që dini mund, dikojë negativisht dhe mësimi të uaja, pra ndaj duhet të themi jo. Pra, në zënë së dashur, sot, do flasim pra për duhanin dhe shëndetin, dhe në fund të orës mësimore, do të synojmë të arrim këtë rezultat. Pra, në fund, duhet të listoni substancat e dëmshme që gjende në duhan dhe pasojat e tyre në për organizmin. Pra, duhani është një bim që i përket familjes Salana Ceahe. Në gjuhën shkencore njëtë si tabako dhe përmban qindra kimikate ga të cilat dhjetra janë të dëmshme dhe përgjecë për shkaktimin e kancerit të mushkrive. Pra në zënës të dashur, aktualisht konstatohen rrëth 1.3 bilion duan në botë. Në një vit nga duan pyrja shkaktohen, shkaktohen, pra rrëth 4.9 milion vdekje, 70% të cilave, cilave në zonat e zhvilluara. Pra, në figurë është paracitur edhe formula e nikotinës, cilë është një prej përbërzve pra të duhanit, me formulë molekulare C10, H14, N2. Pra një cigaren zënë së dashur përmban këto përbërz, pra nikotin e cila kryon vartësi, knatësi, relaxë e tjirë. Gjithashtu përmban katranë substancë e cila është një substancë zyrë kafe, 70% e katranit depozitohet në mushkri dhe dëmton rëndë rrugët e frimaris duke ullur aftësin e vetë pastrimit. Pas taj kemi një përbërs tjetër i rëzikshmë si që është monoksidi i karbonit, i cili është një gaz helmuës, pa erë, që të bën apatik dhe të ndjeshëm, ndjeshë i lodhur prapë. Pra, kemi paracitur disa përbërës, si që është monoksidi, pra nikotina, katrani, arsenik, metanol, naftalin dhe aceton. Pra, disa përbërës të cilat i përmendu pra përmban duhani. Pra, në zësë të dashur, dëmet të cilat i shkakton duhani janë të mëdha, ne po i pëjlisojmë disa për e tyre. Pra do ampirja shkaktën ullje në oksigenit në zemër dhe në indet e tjera të trupit, gjithashtu rritë rezikun e zhjillimit të sëmundjës e arterive koronare dhe atakut kardiak, pas taj rritë rezikun për zhjillimin e kancerit të mushkrive, të bronkeve dhe të trakes. Gjithashtu dëmë -dëm tëmë për organet të tjera duke dëmëtuar gojen, laringun, ezofagun, mëlqin, pankreasin, zorën e trash, e tjirë. Pasaj gjithashtu dhe rritë rezikun për së mundit të mushkrive, sidomos të fëmijet, apo njerëzit e tjirë, pra që jam dohan përs pasiv, pra thithin tymin e leshuar nga dohan përsit. Pra në këtu kemi paracitun figur, si shpesheni pra një e cila shkakton kancerin pra mushkrive nga duhani, dhe gjithashtu e kemi rastin të së mundjet se arterio koronare dhe ataku kardiak përshkak se mbyllën edhe arterjet. Pra këtu në zënës të dashur, kemi paracit një eksperiment në të cilin kemi parë cilat janë dëmët të mëdha, cilat s'jelë doani. Kemi marë një enë, një shishet plastikës në cilin e kemi hapur një vrimë dhe pastajme kemi mbyllë dhe në kapak lartë kemi vendosur një cigare, pra, dhe kemi ndezur. Dhe do të shojmë në fundë se si, se cilat janë përbërsi cilë do të lirën doani. Dhe pasi kemi ndezur doani, pra, i kemi larguar tapën cilë në kemi ndosur në një vrim të në fundë të shishës, dhe pas taj do të lirohen pra tymi doanit, cilë e në përbërje përmban kemi katë ndryshme. Pra po shqiet, cigare duke o djegur, dhe poshqiet të të tëjmim brenda shishës, që është duke, pra poshqiet, ujë është larguar, dhe shisha është duke mbuluar me tym të doanit. Pra, këtu përmbajnë kimikate, dhe shishë poshqiet është djegur, cigaria dhe po presëm, tash që ta marim një palom dhe të vendosim, pra largojmë kapakun me cigare, dhe me pas e marim një palom edhe vendosim bi shishe, pra edhe lidhëm dhe tash e marim dhe përmes kësa e vrimi që e patë mare do të afryem njërë që të shkon lartë dhe do të, të shojmë se cilë se si do ta merr palloma ngjyrën për shkak se çka përmban doani dëm të cilat i sjell. Pra tash do të vërim, pra e marëm pa lomen, pas kemi fryrë ga pjese e poshme, pra Shikonin zënë së dashur se qëfar në gjyre ka marrë paloma për shkak të do të se prapë që përmbohën përbërësit të cilë të cilë dëmë në organizmin tonë. Pra, lënja dohanin zënë së dashur në qëfar do moshë e rritë duke mundësuar në dalimin e zhvillimit të sëmundjeve ma linje ose ndonjë sëmundje tjetër serioze. Pra kur nuk është zvonë të lihet pirja e doanit, sepse kështu pas 20 minuta është tensioni juaj i gjakut do të kthehet në normalitet. Pas tet orësh, nikotina, monoksidi karboni dhe niveli e oksigjenit në gjakun tuaj do të, të kthehen në vlera normale. Pas 2 ditësh, mushkrit tuaja do të fillojnë të pastrohen dhe shija e nohatja juaj do të fillojë të përmirësohet. Pas 3 ditësh, frymarrja do të jetë më e lehtë dhe nivelet e energjisë do të rriten. Pas 2 deri 12 javësh, çarkullimi i gjakut fillon të përmirësohet dhe mund të ushtroheni me lehtësi. Pas 3 deri 9 muajsh, problemet e frymarrjes kolla do të përmirësohen. Pas 5 jetësh, rreziku një ataku kardiak bie me 50% krahasuar me një duhampirës. Ju tashmë keni të njëjtin rrezik për atak kardiak me një njerëz që nuk ka pirë kur duhan. Pra në së dashur, kur nuk duhet të themi se është vonë dhe duhet të në qose edhe prindrit ose shokët tuaj pirin, pra e përdorin duani, duhet të thoni jo të ndaloni, sepse pra në qose ndalojnë pirin e duanit, të të fillojnë të përmirsohet shëndit i tyre. Pra në zënës të dashur, ka për këtë njësi, kurse Për këtë njësi kemi përgatitur këto pyetje. Çfarë është duhani, Listoni përbërësit e duhanit, pra cilë cilët janë ata përbërës që le të shkaktojshin pra dëm, pra i shkakton shëndetit. Tregoni sëmundjet që shkakton duani. Pastaj çfarë përfitimit do të keni nëse keni vendosur ta lini duanin. Pra nxënës të dashur edhe një herë ti themi një jo duhanit, dhe të kemi në mënyrë që të kemi shëndetin mirë. Pra, zënë së dashur dhe në takimin e arshëm, ju dëshiroj shëndet dhe gjithë të mirat.